hek kondo pushkën e me kontakt i kam shku qëto. Yll Morinës. Krejt dy fish u bo kur i kanë ra. Me dur, me koma, me krejt, pi mi ka plas gjakin pod. E kum pas një asi, kum najt një tri dit, e kanë pru Yll Morinën, dëshmorin. Ai kon ka në krevet poshtë, qëtu në qëtë pjesën qëtu kon i plagosën. Edhe lidhën për kreveti e kon me pranga. Ja dhanë në infuzionin e në dulën motat se u duke me dalë jashtë pa tjetër, vish ata policia duke me nejtë mrena. Edhe nuk e pranoj ushqimin, ju haj dora, ju mësi. Kum piskat ca ku mujt, motra, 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 serbisht. Shuj be shuj, na jena këtu në më me s'pol me sasi, tash ma shkoj njeri, po ka do me dek. Janë hi mota, ta shakoj, tash shkoj për njeri, tash gjëna. Janë ardhë, ja kanë hek infuzionin, ja kanë në dorë tjetër, e kanë asi. Atëherë në ardhë policit tjerë, në korridor si ishin. E kanë vetë ku e plagos, ku asi, me nëzi folke si shumë randë i plagosën. Edhe ai tregoi se u konë shumë guximtar. Se me armë gjata, me asi ishin mrena në spitalet të konë. Edhe ku më po, më konë prezent, unë në konë qëtu kreveti ti në konë qëtu. E ka hek kondo pushkën, e me kontakt i kam shu qëtu. Yll Morinës. Ai nuk më i ke komt as mi lujt, as poshtë, as nelt. Edhe durt i ka pas të lidhne për krevet. Krejt dy fish u bo kur i kanë ra. Me dur, me koma, me krejt, pi mi ka plas gjakin pod. Me tregu në esan. Po, kush o kon aty? Nuk ka shka lyp e shka s'lyp. Je i plagosin i ushtar i UÇK-s, e ke pas. Kush në botë nuk guxoj kemi imran për pos mjekt. Mjekt ishin vish 2 minuta. Edhe me grykt kallashit i shqishin jashtë. Jem konë pa la, se në kufi pa ta najtë shumë kur gjushin, mbishin dheu mbi ke përmi se rashni, se këta janë konë si në shpat kështu, unë jem konë pak ma nelt, por rash i farë kodre, nuk m'ishin me më ka plumat. Krejt dhe jem konë mush, që ashtu kum najtë në 2 muj e gjysë pa la, pa san, pa rru e san, në spital në Prishtinë, i lidhun për radiatori. 53 kila i kum pas kur jem dalë pi aty që jem shku në Lipjan. Pi aty në kanë transferu, në kanë çu në Lipjan, mu, Yllin e kum lanë aty. Nuk ka ditë në zotën, se policia kanë pas në çdo 6 orë mu ndru, ndrimin. Nuk ka pas çdo ndrim se arsës në ka rre. Çdo ndrim së arsës në ka rre. Lidhur në radiator. Jo më konë lidhur. Bile më ka ndodhë një... Më ka ndodhë. I kanë të siguresa radiatorët, si kapen cevën e kapen në zit. Nuk po kërveti kështu. Kështu e më konë lidhur. Në siguresë për mes me mujtë me e ngre kështu. Po kupton? Gjithë natën e gotë kum nejtë, qështu pi 12 vetë natë, deri në 7 sahati parë vizita. Kështu kum nejtë. Kur mi kanë hek ato më në shup dorën kënej marrë kështu, beson Zotin për mi një gjysore nuk kum mujtë mu drejtu. Më se komën e kisha shipkat i kisha në komë, komë më fut zejsh, po. Nuk mu isha mu drejtu. Sytë më kishin bo qështu se s'mi isha me flajt. Bili kum tregua ditë mjekve. Thash gjithë natën më se më kanë lanë, më kanë lanë vjerë kështu. Që kemi bo qërë? Terrorist. Terrorist. Edhe ku të vetëshën si sheshim një burg, ose një transfer të sanë, për shka jepë, duke mi thonë për terrorizm. Yll Morinin kur është ardhë, se vishin pak e i transfereshin për dikun tjetër, mu më kanë ardhë 2 muaj e gjysë. Po, jo me folë diçka për luftë, ose ku e plagosë, ose asë, jo, jo. Ato nuk kanë pas mëshirë, jo mjekt, pasan, se unë kur lypi diçka, me shku te mjeki. Kom një dhimë, të se kom një disa, edhe tjetër lypshim edhe ndim për me s'mu rre, o vlo. Po se dhim ke dikun, e san shkëshë të këshyrë ke me lulla me san, a e të mshaj ke i pari. Është ka rrenë, kush më ka rrenë ky, po kur qeshin jashtë atë të mbeqen ata krejt. Edhe mjekt po, po, po shumicën e rasteve, u, po.